Dorheqja nga drejtimi e ekipit të volejbollit të rritur të trajnerit Mark Roçi ka bërë që të ketë lëvizje në ekipin e të rejave. Kështu si që është bërë ditur edhe më parë, trajneri të rejave Ardian Mikopli ka kaluar në drejtimin e ekipit të rriturve, ndërsa vëndin e ti në drejtimin e ekipit të rejave ka zënë ish volejbollisti e njërë shkodrane Ana Gjellaj. Prezentimi me ekipin e të rejave është bërë nga ana inspektorit të lojrave me dorë në klubin Vllaznia, Benjamin Idrizi. Trajneri Ana Gjellaj shprehu kënaqësinë e marrjes së kësaj detyre, ndërkohë që premtoi se do të punojë me përkushtim që titulli fituar për 2 vite radhazi nga kolego Mikopli të jetë përsëri pronë e Vllaznisë për të reja. Në momentin që isha lojtare ishte diçka tjetër, tani fillon një etapë tjetër e sportit për mua. Është një kënaqësi e veçantë që unë të jem pjesë e volejbollit përsëri pasi shkputjes një 2 vjeçare. Dhe shpresoj edhe në këtë rast dua të falenderoj shumë për ftesën profesor Ardianin dhe shpresojmë që të arrijmë të mirë. Më pas Gjellaj garanton se në punën e saj do të përkushtohet për trajtimin dhe përgatitjen me sa më shumë cilësi të elementit të ri në mënyrë që ato të jenë bazë për Vllaznin e madhe. Për deri sa është një ekip kampion, atëherë objektivi përsëri do të jetë për një ekip kampion. Normalisht do të punojmë fort, do të stërvisim vajzat, pavarësisht se bërthama e ekipit është e krijuar, normalisht, por që do të shohim. Pra nuk do të mendojmë thjesht për një të ardhme të shpejt, por një të ardhme më të lartë dhe stërvisim shumë a shumë e brezin e ri, cilët në është kanë më shumë nevojë se sa bërthama e cila është e krijuar. Ndërsa ekipet e volejbollit duket se janë në rrugë të drejtë duke vazhduar punën me procese stërvitore të përditshme, nga ana tjetër për ekipet e basketbollit, akoma nuk ka një sinjal konkret në zgjidhjen e problemit që bashkia Shkodër ka me shoqatën e basketbollit Vllaznia, për të cilën ekipet shkodrane nuk kanë të drejtë të stërviten në pallatin e sportit Qazim Dervishi.